pauzës për shkak të festës së Kurban Bajramit në Shkup rikthehen protestat kundër propozimit francez. VMRO-DPMNE bën thirrje për pjesëmarrje sa më masovike, e LSDM me akuzën ndaj opozitës për incidentet gjatë protestave. Presidenti i vendit Stevo Pendarovski në një intervistë për gazetën greke Ethnos thotë se shanset janë shumë të vogla që në kuvend të sigurohet shumicë prej 2/3 për votimin e ndryshimeve kushtetuese. Kryeministri bullgar në dorëheqje Kiril Petkov thotë se nëse Republika e Maqedonisë së Veriut dëshiron të zhvillojë rrugën evropiane, duhet të pranojë propozimin francez. Nëse nuk ka rritje prej 2806 denarve, sindikata do të kërkojë rritje të pagave për 18%, nga sindikata thonë se qeveria nuk dëgjon kërkesat e punëtorëve. Raketat ruse vrasin 15 persona në Donetsk. Autoritetet e kanë cilësuar sulmin si terrorist, bombardime pati edhe në Kharkiv duke shkatruar disa ndërtesa. Mbrëma jeni me lajmet orës 23 në Klan Maqedoni. Qytetar me flamuj të shpalosur të Maqedonisë dhe bluza me të shkruar Josi dhe të Brohorasin për Maqedoninë vazhduan protestan kundër propozimit francez e cila filloi para qeverisë. Në protest shiheshin dhe pankartat përsëri ne do të fitojmë dhe stop bullgarizmit, nuk negociojmë me fashistët. Protesta u zhvillua në mënyrë të qetë dhe demokratike. E protestuesit kërkonin nga qeveria që të refuzoj propozimin francez. Protesta kundër propozimit francez në moton ultimatum jo faleminderit, po zhvillohet për të 7-ën ditë. Të pranishmit nga qeveria do të drejtohen drejt Ministrisë së Drejtësisë ku pritet të shprehin mesazhet e tyre dhe më pas do të vazhdojnë para kuvendit. Propozimi francez është jashtëzakonisht i mirë për Sofien sepse pozicionet bullgare i ka bërë evropiane, vlerëson kështu kryeministri bullgar në dorëheqje Kiril Petkov dhe pranon se në Maqedoninë e Veriut për momentin është e vështirë të pranojnë këtë pozicione. Megjithatë shton se në qoftë se vendi dëshiron të zhvillohet rruga evropiane, është drejtimi vetëm. Maqedonia e Veriut ishte e teme zhvendosjes së vëmendjes në 6 muaj të kaluar në Bullgari, për aq sa zgjati kabineti qeveritar në udhëheqjen e kryeministrit Kiril Petkov, i cili është në dorëheqje. Maqedonia e Veriut ka qenë një lloj mjegulle për zhvendosjen e vëmendjes, derisa përpiqeshin të marrin njete për autostrada dhe të shpenzohen shumë të mëdha parash. Maqedonia e Veriut ishte për zhvendosjen e vëmendjes në shoqëri. Megjithatë, Petkov shpreh kënaqësinë për suksesin e propozimit francez për kompromis me Shkupin, për të cilin në intervistën për televizionin kombëtar bulgar e lavdëroi ministrën Teodora Gentovska dhe ekipin e tij. Propozimi francez ishte jashtëzakonisht i mirë dhe ka bërë pozicionin bulgar të bëhet pozicion evropian. Ajo që për momentin ndodh në Maqedoninë e Veriut është, ata e kanë shumë të vështirë ta pranojnë këtë pozicion në këtë moment, por sipas meje, ata do ta kuptojnë dhe duhet ta kuptojnë se në qoftë se Maqedonia e Veriut zhvillohet, rruga evropiane është rruga e vetme për këtë shtet. Do të ishte e tmerrshme në qoftë se Shqipëria pranohet në rrugën drejt Bashkimit Evropian, ndërsa Maqedonia e Veriut jo. Në qoftë dikush kërkon vlerë sim për diplomacinë bullgare në raport me kontestin me Maqedoninë e Veriut, Petkov thotë se do ta vlerësonte me notën 5.5. Propozimin francez për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian pritet që deputetët në Kuvendin e Maqedonisë ta shqyrtojnë pasi të kalojë ribalansi i buxhetit. Presidenti i vendit Stevo Pendarovski në një intervistë për gazetën greke Ethnos thotë se shanset janë shumë të vogla që në Kuvend të sigurohet shumicë prej 2/3 për votimin e ndryshimeve kushtetuese. Për presidentin e vendit Stevo Pendarovski, propozimi francez është një lloj kompromisi kalimtar me një pengesë të vendosur rrugës. Megjithatë, sipas tij, shansat janë shumë të vogla që partitë në kuvend të sigurojnë shumicë prej 2/3 për të mbështetur amendamentin që ka të bëjë me përfshirjen e bullgarëve në kushtetut. Pas 17 vitesh në dhomën e pritjes, më në fund do të filloni negociatat për antarësim dhe ky është përfitimi më i madh i saj. Megjithatë, pas procesit të shqyrtimit, ekziston një parakusht për vazhdimin e negociatave, e ajo është amandamenti me të cilin bullgarët duhet të futen në kushtetutën e Maqedonisë. Duke marrë parasysh darjen aktuale politike, shanset janë shumë të vogla që ndonjë parti politike të sigurojë një shumicë prej 2/3 në parlament që do të mbështesë atë amendament kushtetues. Në këto momente vendimtare për vendin, presidenti Stevo Pendarovski tregon se Rusia prodhon kërcënime jashtëzakonisht serioze hibride për të gjithë rajonin e vendit, veçanërisht propagandë politike dhe fushat dezinformimi.
Në Maqedoninë e Veriut, kompleksiteti dhe intensiteti tyre është i njëjtë me atë të vitit 2018, gjatë referendumit pas marrëveshjes së Prespës. Nuk kam njohuri të plota për vendet e tjera, por disa pika të dobëta në rajon janë të njohura mirë për Moskën dhe sigurisht që po përpiqet të depërtojë. Lidhur me zbatimin e marrëveshjes së Prespës, Pendarovski theksoi se dinamika varet nga zhvillimet e brendshme politike në Greqi. Ai shprehu shpresën se tri memorandumet e dakorduara dhe të nënshkruara tashmë në vitin 2019 do të ratifikohen dhe do të japin rrugën marrëveshjeve të reja dy palëshe në mes dy vendeve. Opozitari AVM-RO do PMN i bën thirrje qeverisë që të publikojë protokollin, nga lësë dhe më thonë se Miskoski ka për qëllim të dëmtoj pozitat shtetërore dhe integrimin evropian. Opozita bëri thirrje që qeveria më njëherë ta publikojë protokollin duke nënvizuar se arsyeja përse akoma vazhdon të mbetet i fshehur për opinionin është, siç thon ata, tradhtia kombëtare. Dragan Kovacki nga VMRO DPMN nënvizoi se me këtë protokoll bëhet bullgarizimi i Maqedonisë. Kovacki tha se VMRO DPMN nuk heq dorë nga qëndrimet e saj dhe nuk do të lejojë ndryshimin e kushtetutës. Edhe pse paralajmëruan se do ta publikojnë, edhe pse ministra jashtëm bullgare publikisht tha se marrëveshja është nënshkruar. Megjithatë, MPJ e Maqedonisë fsheh protokollin nga opinioni, ndërsa kur fshihni diçka është e qartë se pse bëni këtë. Qeveria është e obliguar që ta publikojë protokollin, që paradoksi është akoma më i madh. Deputetët e LSDM-s bëjnë thirrje që t'japin mbështetje një letre të dorëzuar në kuvent dhe diçka të cilën as vet nuk e kanë parë. Por nga LSDM kundër përgjigjen se ka qenë pikrisht Mickoski ai cili ka pranuar publikisht që bullgarët të përfaqësohen në kushtetut, ndërsa akuzojnë se reagimet e opozitës në këtë pikë kanë për qëllim vetëm dëmtimin e pozitave shtetërore dhe integrimin evropian të vendit. I njëjti Mickoski tha se ai dhe VMRO DPMN kanë pranuar publikisht që bullgarët të përfaqësohen në kushtetut, kështu që sot ai është kundërshtari i parë i kësaj. Mickoski së bashku me partnerin e tij prorus Levicën kanë vetëm një qëllim, të dëmtojnë pozita shtetërore dhe integrimin evropian, duke punuar për interesat e të tjerëve. Nesër në kuvend do të mbahet mbledhja e kryetareve të grupeve parlamentare ku do të diskutohet lidhur me datën e mbajtjes së seancës ku në renditje do të jetë propozimi francez. Ndryshe më 30 qershor në Republikën e Maqedonisë së Veriut mbërriti propozimi francez për zgjidhjen e ngërçit Bullgari-Maqedoni e Veriut dhe hapjen e negociatave eurointegruese. Pas së cilës kryeministri Kovacevski mbajti konsultime me koalicionin qeveritar, presidentin e vendit, parlamentin, opozitën si dhe me sektorin civil, ekspertët dhe publikun e gjerë në vend. Nëse nuk ka rritje prej 2806 denarëve, sindikata do të kërkojë rritje të pagave për 18%. Kryetari i sindikatës së punonjësve nga administrata, autoritetet gjyqësore dhe shoqatat e qytetarëve Tër Pedanovski thotë se qeveria nuk dëgjon kërkesat e punëtorëve. Qeveria paralajmëron metodologji të re për paga më të larta nga viti i ardhshëm, por çfarë do të bëjnë punonjësit deri atëherë? Kështu pyet kryetari i sindikatës së punonjësve nga administrata, autoritete gjyqësore dhe shoqatat e qytetarëve Tër Pedanovski, duke nënvizuar se qeveria për momentin absolutisht nuk dëgjon zërin e punëtorëve të vet, pasi siç tha ai, pikrisht qeveria është punëdhënësi më i madh në shtet. Ka një heshtje të madhe nga ana e tyre, nuk ekziston dialogu social, momentalisht nuk ekziston as partneriteti social, kërkesa jonë shkon në vesh të shurdhër, pre atje kemi informacione se po përgatitet një metodologji, por nga ana tjetër nuk thuhet se cila është kjo zgjidhje që nuk e ka para askush, që po përgatitet në fshehtësi, në vend se të përgatitet bashkë me sindikatat, nëse veç më themi se funksionon dialogu social, kjo zgjidhje do të duhet që të hinë në fuqi më 1 janar 2023. Por parashtrohet pyetja, çfarë do të bëjnë punonjësit deri atëherë, kur e dim se para disa ditësh është rritur çmimi i rrymës, çmimi i derivateve akoma është i njëjtë, çmimet e prodhimeve ushqimore bazë vetëm rriten. Danovski në intervistën për Radion Europa e Lirë nënvizoi se nëse nuk do të ketë rritje prej 2806 denarësh, atëherë sindikata do të kërkojë rritje të pagave për 18%. Dua të përsërisë se nëse nuk jepet dallimi prej 2806 denar tani, ne do të fillojmë të kërkojmë atë sa parashë ligji për pagën minimale, 18.4%. Më vjen shumë keq që shteti nuk na kupton se kjo shkon në dobi të shtetit dhe jo tonin. Në dobin tonë është 18.4% dhe jo 2806 denar, por e kemi bërë këtë që ne të solidarizohemi me shtetin, të mundet buxhetit të funksionoj si duhet, të ndihmojmë një grup të caktuar të punësuarve. Më vjen shumë keq që qeveria nuk na kupton.
A i tha sa fatu kanë dhënë, por nëse përsëri nuk ka diçka, atëherë do të fillojnë me padi kolektive ndaj shtetit përmes organizatës ndërkombëtare të punës dhe përmes organizatës botërore të punës, ku antare është edhe lidhja e sindikatave të Maqedonisë së Veriut. Një nga shtetasit Maqedonas të zhdukur në Halkidiki është gjetur i gjallë dhe është në gjendje relativisht mirë shëndetësore. Ministria e Punëve të Jashtme njoftoi se pas marrjes së informacionit për aksidentin në posidit të Greqisë, prej dje përfaqësitë diplomatike dhe konsulore të vendit të Greqi janë në komunikim intensiv me autoritetet kompetente greke, respektivisht me shërbimin bregdetar të shpëtimit. Një nga shtetasit e RMV-s të zhdukur në Halkidiki u gjeti gjallë dhe është në gjendje relativisht mirë shëndetësore, konfirmojnë për mediat vendase burime nga shërbimi bregdetar i Greqisë. Bëhet fjalë për një shtetas 30 vjeçar nga Maqedonia e Veriut, i cili pas më shumë se 18 orësh zhdukje u gjet nga një anije mallrash me flamur të Gjibraltarit që lundronte aty pranë në zonën detare në jug perëndim të Kassandrës. Vazhdojnë aksionet dhe kërkimet të shërbimit të bregdetit grek për gjetjen e personit të dytë të zhdukur. Operacioni shpëtimit ka nisur dje rreth orës 19:00 me orën lokale, pasi tre miq në plazhin Mitin në Posidi kanë hyrë në det, por me siguri janë tërhequr nga rryma dhe dalgët për shkak të motit të keq dhe njëri prej tyre ka shpëtuar. Nga Ministria e Jashtme thonë se sipas informacioneve të deritanishme, dje rreth orës 15:00 tre shtetas tan të cilët kanë hyrë në det për shkak të stuhisë të keqe janë gjetur në një situatë të pafuqishme duke u larguar nga bregu. Me ndimin e një mjeti lundrues privat, një nga të rrezikuarit të shpëtuar ditën e gjeshme pasi ka qëndruar 2 orë në ujë. Pas vazhdimit të kërkimeve ditën e sotme, mëngjesin e sotëm është marrë konfirmimi për gjetjen e një antari tjetër të grupit, i cili gjithashtu është në gjendje të mirë shëndetësore, ndonëse prej kohësh ndodhej në ujë. Thonë nga Ministria e Punove të Jashtme. Nga Ministria njoftojnë se konsulate përgjithshme e Maqedonisë së Veriut në Selanik është në komunikim me familjet e shtetasve në rrezik dhe është në dispozicion për çdo ndihmë. Sipas mediave vendase, njëri prej tre miqve kishte ditëlindjen dhe ata shkuan në Halkidiki për të festuar dhe në një moment hynë në det për të notuar, duke injoruar erën e fortë dhe dallgët. Disa prej të pranishmëve në plazh kanë vënë re se ata ishin larguar dhe kanë njoftuar menjëherë shërbimin bregdetar dhe më pas ka nisur aksioni. Kryetaria e bashkisë së Kassandrës, Anastasia Halkia, ka shpjeguar për mediat greke se plazhi i caktuar është shumë i rrezikshëm për not pasi ka erëra detare dhe dallgë të mëdha. Moti i keq që gjatë ditës së djeshme ka plojë gjithë rajonin, në Ohër ka shkaktuar një dukuri të rallë natyrore, vorbull të erës, e cila për një çast e ka përmbysur një varg të ankoruar në ujë. Video amatore ka kapur tornadon që ka kaluar në afërsi të bregut të liçenit në lagjen Lagadin. Për momentin nuk ka të dhëna nëse dukuri e këtillë është vënë re edhe herë tjetër në Ohër. Era e fortë përcjellur me shi të rëmbyeshëm, këtë fundjavë ka kaluar në territorin e Maqedonisë së Veriut, por edhe në vendet përreth, duke i ulur temperaturat pothuajse për 15 gradë. Përveç drunjeve të shkullur, degëve të thyera dhe grumbullimit të ujit nëpër rrugë, dëshmitarë që kanë qenë në bregun e liçenit të Ohrit raportojnë edhe për një dukuri të pazakonshme. Tornado në sipërfaqen e liçenit, e cila brenda sekondës e përmbysi varkën e ankoruar në ujrat e liçenit. Video e cila u bë viral në rrjetet vendase, por edhe rajonale, dëshmon edhe për një dukuri të cilën meteorologët do të duhet të sqarojnë, nëse është pasojë ndryshimeve klimatike, ose është si pasojë diçka tjetër. Pas freskimit të shkurtër, ditëve në vijim temperaturat sërish do të rriten deri në 30 gradë. Tu përfundojnë dhe lajmet e fundit për sot, natën e mirë.